Të nderuar shikues, përshëndetje, po takohemi edhe këtë të hënën së bashku me emisionin e pasdites Imazhi. Do të diskutojmë sot për pezullimin e vendimit të zyrës së rregullatorit të energjisë, i cili detyronte qytetarët që nëpërmjet faturave të energjisë të paguajnë rrymën që nuk e shpenzojnë vetë, por që shpenzohet në veri të vendit. Ankesa është bërë nga avokati i popullit dhe në studio kemi të ftuar pikërisht për temën dhe tema të tjera avokatin e popullit Kosovës zotri Hilmi Jashari. Mirë se erdhët zotri Jashari, faleminderit për prezencën. Mirë se jam, faleminderit shumë për ftesën. Para se të nisim bisedën, ju njoftoj se në pjesën e dytë sot do të flasim për përdorimin e drogave në shkollat e Kosovës. Statistikat flasin për rritje të numrit të përdoruesve. Na shkruani edhe ju për dy temat në faqen tonë zyrtare në Facebook Imazhi.RTK. Rikthehemi në pjesën e parë, avokat, po flasim për një temë që besoj ju intereson shumë qytetarëve të Kosovës dhe kur e mendojmë që kjo temë është nga viti 2012 dhe ne kësa e kemi pasur në faturat tona të energjisë elektrike çdo muaj, por tani kemi edhe një vendim gjykate i cili nuk po aplikohet për arsye të tjera. Para se të vim të vendimi, si e keni nisur me rekomandimin për të larguar këtë barë e cila nuk është e qytetarëve të Kosovës? Po në fakt, një prej mediumeve të kosovare ka pas një shkrim të shkurt, një gazetari hulumtues, i cili ka nxit dyshime se kjo ka mujt me ndodh. Edhe në fakt mrena ditës, po atë ditë kur ka dalë ky shkrim, unë kam vendosur të hapja time sipas detyrës zyrtare ose me vetë iniciativë për të vërtetuar këto pretendime, sepse në anën tjetër ngrisin shqetësime kuptohet që janë në dëm të qytetarit edhe që shkelen disa ligje bazë. Pas hapjes së hetimeve, ne kemi filluar komunikimin me autoritetet përgjegjëse, duke përfshirë zyrën e rregullatorit të energjisë dhe dy ministri të tjera përkatëse, edhe duke vu disa pyetje për këto autoritete, në cilat pastaj morëm një përgjigje në fatit dhënë 2 javor. Pas kemi pranuar përgjigjen nga Zrre, në cilën ata kanë shpjeguar bazën ligjore për një gjë të tillë dhe kanë konfirmuar se po është ndodhur një gjë të tillë në veri të vendit ku bosi përjashtim ndërsa pjesa e borxhit që krijohet nga kohën qytetarë të tjerë të vendit. Atëherë, neve na ka interesuar të shohim cila është baza ligjore, që është një lloj. Ka fal që ndërprej, duhet ta themi edhe këtë. Është konfirmuar nga Zrreja që qytetarët paguajnë atë që nuk e shpenzojnë. Po, është një shkresë zyrtare, në përgjigje në letrën tonë e dërguar nga Zrreja, në cilën konfirmohet kjo çështje. Edhe për më tepër kemi vazhduar patutje për të pyetur se cilat janë bazat juridike ose ligjore që Zrreja ka mujtë mbështet në veprim të tillë ose me arsyetuar në veprim të tillë. Edhe në anën tjetër këtu na kanë shërbyer neve për të vlerësuar nëse ka pas diskriminim apo jo, sepse sipas standardeve ndërkombëtare kuptohet kur ka situatë të trajtimit qytetarëve ndryshe në situatë të njëjtë, ato mund të ketë një përjashtim në rrethana të veçuara, edhe njëra prej tyre është kur ka një arsye objektive edhe e dyta kur ka një arsyetim të lehtëshëm. Edhe neve na intereson për të pa pastaj këtë test diskriminimi se sa është plotësuar, edhe në pyetjen cila është baza juridike, na është thënë që baza juridike qëndron në ligjin për energjinë, përkatësisht në dispozite cila flet për humbjet komerciale edhe për me bë më ditën për qytetarin, humbjet komerciale me fjalë tjera përshkruan hajnit ose vjedhjet e rrymës elektrike që përbën vepër penale. Në vlerësimin që na është dhënë nga Zrreja është thënë që po kjo është në pjesën e humbjeve komerciale, për cilën në parim nuk jemi dakordus sepse nuk e përmbush atë definim të këtij përkufizimi. Edhe dyta, pse është vendosur në këtë formë që është vendosur, na është thënë se keci mëson humbje të mëdha, edhe sikur këto të mos paguheshin, atëherë keci si kompani do të pakontonte, në vend mund të shkaktojë një krizë energjetike edhe do të kishim një kolaps ekonomik. Megjithatë, në pyetjen tonë pastaj se cila është bilanci financiar i kësaj kompanie brenda periudhës 1 vjeçare, na është thënë që nuk kanë përgjigje dhe nuk e dinë. Kjo ka ngritur shqetësime shumë serioze, sepse një vendim për mbulu shpenzimet në një mas tillë, në anën tjetër mos me kanë dijeni se cila është bilanci financiar, është një paradoks në vetvete, edhe kjo na nxiti neve atëherë për të bërë vlerësimin e gjithëmbashëm të ligjeve në fuqi. Edhe në vlerësimin përfundimtar dole që janë shkel 4 ligje bazë, ligji për mbrojtje nga diskriminimi, i cili ndalon trajtimin e ndryshëm qytetarëve në situatë të njëjtë, ligji për mbrojtje të konsumatorëve, i cili ka një dispozitë gjithashtu shumë të fuqishme, që detyron gjithë autoritetet ose kompanitë shërbyese të mallrave që qytetarit të faturojnë eksaktësisht për shumën e mallit që i ofrohet ose për sasinë e mallit që i ofrohet. E treta kishte të bënte me vetë ligjin për energjinë, definimi i
humbjeve komerciale, që gjithashtu nuk ishin pajtueshmëri me vetë definimin e këtij ligji, dhe krejt në fund ligji për marrëdhënien detyrimore i cili përcakton në mënyrë shumë të qartë fitimin e pabazuar ose ato që ne njohim si fitimi pa drejt, edhe mbi bazën e cilit fitohet një pasurim i një kompanie, një individ ose një personi juridik. Gjitha këto u trajtuan në raport edhe përfundimisht ne dërguam raportin Zrres me një varg rekomandimesh, ndër të tjera edhe që po të anulohet vendimi dhe dyta si më rëndësishme ndër të tjera ka qenë të bëhet kompenzimi qytetarëve sepse në mënyrë pa drejt janë diskriminuar edhe mbi bazën e kësaj do duhet që gjitha të borxh që kanë inkasuar nga qytetarët në mënyrë pa drejt të kompenzohet në faturat e ardhshme të energjisë elektrike, të cilat do të reduktoheshin në masën e njëjtë të cilën është marrë si borxh i pa drejt. Dhe përgjigjja e Zrres ish për këto rekomandime? Pas 30 ditësh afat që dham Zrres për na përgjigjë këto rekomandimet tona, ata dërguan një përgjigje në cilën debatonin aspektin ligjor të kësaj çështje, e që prapë është kundërshtim me ligjin për avokatin e popullit, sepse ligji për avokatin e popullit dhe tjera ka një dispozitë shumë të fuqishme, e cila thotë që në momentin kur avokati i popullit dërgon rekomandimet, herë këto janë përfundimtare dhe nuk lejohet asnjë debat as diskutim, nuk janë të ankimueshme ato. Megjithatë, është një situatë delikate sepse në mënyrë pa drejt është evidente që qytetarët janë dëmtuar. Mirë, por mos të vuni barë atë pa drejt prapë mbi qytetarin, unë vendosa që vetë marr barën për të iniciuar një rast në procedurë gjyqësore, edhe për deklaruar një vendim të tillë të palishëm në një proces të rregullt gjyqësor. Dhe ajo që ndodh tutje, përveç që nuk janë marrë parasysh rekomandimet e juaja dhe nuk do duhej që të diskutohej tutje, gjykata themelore tha fjalën e vet. Ka pas ankesë të Zrres, vim deri te gjykata e Apelit dhe kemi përsëri një vendim të gjykatës së Apelit, e cila është në favor të avokatit popullit, as nëse mund të themi të qytetarëve të Kosovës në përgjithësi. Dhe krejt në fund të këtij epilogu është që Zrreja thotë që nuk e ka bordin dhe nuk mund të aplikojë një vendim të tillë. Si e shpjegoni këtë? Po, ne pam një vlerësim të tillë, është edhe një shkresë zyrtare në cilën qëndron një pretendimi i këtij e Zrres, për cilën unë si avokat i popullit, mirë po besoj pjesa dërmuese e juristëve në këtë vend nuk do të mund pajtoheshin sepse vendimi gjyqësor i plot fuqishëm, zaventon çfarë do vendimi tjetër, çfarë do natyre qoftë, edhe që ka fuqinë e ligjit me fjalë tjera për një çështje konkrete sikur është kjo. Prandaj është i padiskutueshëm ajo dhe epilogu i vetëm i cili mund ndodhë është zbatimi i këtij vendimi gjyqësor. Mirë, po referimi nën pretendimin se gjoja se nuk ekziston bordi dhe nuk është përbomin e plot, më ka qenë pak sa i ngutshëm, ndoshta edhe pa matën për momentin në aspektin ligjor sepse është i paqëndrueshëm. Mirë, po unë po shpresoj që Zrreja do të reflektojë sigurisht mbi këto baza dhe eventualisht të përgjigjet parimit sundimit së drejtës në këtë vend që është zbatimi i vendimeve plot fuqishme gjyqësore, që është në interes përgjithshëm qytetarëve të këtij vendi sepse me fjalë tjera kjo është edhe përmbledhja kryesore e kësaj mase siguri të gjykatës së Apelit. Po nëse Zrre nuk reflekton? Nëse nuk reflekton Zrre, sigurisht se ka procedura tjera që ofrojnë zgjidhje, edhe ne po presim thjesht në këtë çështje që Zrreja të ketë në disponim disa ditë për të reflektuar në mënyrë që mos të hapen procedurat pa nevojshme, sepse thjesht është e pa drejt për qytetarin, mirë për anën tjetër edhe kërcënim i drejt për drejt i parimit sundimit të rendit në këtë vend. Si avokat i popullit, kush më mirë mund të na shpjegojë këtë pjesë? Domethënë nuk ka mundësi që një bord i një institucioni të mos e marrë parasysh vendimin e gjykatës kur është i prerë. Asesi nuk lehet hapësirë për komentime sepse është vendimi plot fuqishëm, ka pas një procedurë ankimore në cilën Zrreja ka shfrytzuar, dhe tani më vendimi është i formës prerë, kështu që mjetet e rregulla janë shfrytzuar, është masa sigurisë e cila pezullon ekzekutimin e këtij vendimi, edhe mbi të gjitha është vendim gjyqësor, kështu që është i panevojshëm çfarëdo debati të iniciojë për këtë çështje, se është botnisht i ditur. Në anën tjetër, në sistemin tonë juridik të këtij vendi, sipas kushtetutës edhe akteve tjera që në fuqi, tri janë burimet kryesore të së drejtës këtë vend, është ligji, është kontrata dhe është aktgjykimi i një gjykate në formën prerë. Prandaj nuk ka tjera, edhe sikur të kishte njoftë ligji fuqinë e bordit azëm, sepse në anën tjetër unë s'mund të kuptoj as eventualisht se çfarë do të bënte bordi sikur të ishte në përbomin e plot. Në mënyrë që të ekzekutojë ky vendim do duhej miratimi i bordit për një vendim plot fuqishëm gjyqësor apo çka. Unë këto s'e kam kuptuar dhe nuk kemi marrë përgjigje, por megjithatë po shpresoj që ndoshta ka qenë një përgjigje pak sa ngutshme pa matun, edhe po shpresoj që reflektimi ndoshta i Zrres në këtë situatë do të bëjë veten, sepse po besoj që gjithë juristët këtë punë e dinë, zyra ligjore do duhej spaku të këshillonte Zrren se cilat do duhet të jenë veprimet e mëtejshme nëse për çdo eventualitet nuk kanë pas dieni për këtë punë. Dhe a ka kohë Zrreja për reflektuar avokat? Po, besoj që po.
Ne do të jemi në kontakt me Zrren, sigurisht për të provuar që të bindim ata që të mos të vonojnë këtë çështje, sepse është në interesin e përgjithshëm, është vlerësimi i vetë gjykatës, edhe nëse ky vendim do të ekzekutohet, të vazhdon dhe se ekzekutuari, vlerësimi është që do të shkaktonte një dëm pariparueshëm për qytetarët e vendit, edhe është interesi i përgjithshëm, kështu që edhe Zrren e obligon interesi i përgjithshëm qytetar, prandaj nuk ka zgjidhje tjetër përpos ekzekutimit plot të vendimit të gjykatës Apelit. Çfarë thot vendimi i gjykatës Apelit më saktësisht? Ne pezullon ekzekutimin të këtij vendimi. E kthimi prapa të për momentin është proces që është duke vazhduar në gjykatë. Ka qenë rekomandimi juaj sepse kjo ka qenë vetëm një propozim për një masë të përkohshme, momentale, si masë urgjente, për mos me shkaktuar dëm më tutje. Edhe ne kemi kërkuar për gjykatës si mos urgjente të vendosi këtë, ndërsa padia është në proces të vlerësimit të lishmërisë të aktit të Zrres. Mirë po, vlerësimi i dy shkallëve të gjykatave ka qenë që po mund të sjellë dëm pariparueshëm nëse vazhdon ekzekutimi i këtij vendimi të Zrres për kohën vijuese, edhe për këtë arsye ka vendosur ashtu siç është vendosur. Domthonë veprimi është masa i qartë. Dëmi është ky. Sipas avokatit të popullit, qytetarët kanë paguar rreth 8 milion euro në vit për rrymën e shpenzuar në Veri. I bie që nga viti 2012, kur është marrë vendimin nga Zrre, qytetarët kanë paguar rreth 40 milion euro për rrymën të cilën fare nuk e kanë shpenzuar. Gjithashtu është vlerësim i Zrres, sepse në pyetjen tonë për sasinë e energjisë elektrike të shpenzuar dhe të paguar në padrejtë nga ana e qytetarëve, ka qenë vlerësimi i tyre që ka qenë shumë diku afër 8 milion euro. Mirë po është vlerësim prapë i Zrres. Megjithatë, kjo ka vazhduar për vitet tona, domthonë nga viti 2012 kur është marrë ky vendim nga Zrreja e deri në ditët e sotme tashmë kur po flasim. Edhe me këto sigurisht është krijuar një borë e panevojshme edhe pa drejt mbi qytetarët e pjesës tjetër të vendit, të cilët në pa drejt kanë paguar energjinë elektrike. Po mbi të gjitha, gjithashtu ka qenë paradoksale sepse në faturat e rrymës elektrike nuk ka pas asnjë indikacion sipas të cilit ne do të informoheshim se një pjesë të faturës ose çmimet e paguajmë për qëllime tjera ose dedikime tjera, fundit qoftë ato humbje komerciale ashtu siç kanë titulluar ata. Mirë po, të futet kjo shumë e vlerës në nivelin e çmimit, gjithashtu ka qenë pa drejt, sepse qytetari nuk ka pas mundësi as të jetë ndjeni, edhe as të ankimojnë një qendrim tillë ose një vendim tillë sa përket pagesës shtesë për energjinë e shpenzuar në pjesë tjetër të vendit. Rolin e qytetarëve të Kosovës po e kryeni ju si institucion. Mirë po, unë e di që në adresën tuaj vinë ankesa të ndryshme për diskriminime të llojeve të ndryshme. Në anën tjetër, nuk është se ka një reagim qytetar në kuptimin për të protestuar ose për të menduar se ku i kanë dhënë paratë e tyre, avokat? Jo, në fakt, ajo nuk ka ndodhë dhe neve... Kjo sepse nuk kemi qenë të informuar që nga 2012? Sepse tashëm për vetën time, si përfaqësues i institucionet e avokatit popullit, këtë veprime kam ndërmarrë mbi bazën e një vetë iniciative dhe jo mbi bazën e çfarëdo ankese që ka mujtë me arë zyrën teme për këtë çështje. Po megjithatë ka qenë dedikimi jonë për të humbur deri në fund në ndyshimin se ka mujtë me pas shkeljem sistematike drejtave të njerëzit ose një grupi të caktuar të njerëzve. Edhe kjo na ka nxitë që të marrim këto veprime dhe ky është epilogu tani ku jemi. Në anën tjetër, është evidente gjithashtu që diskriminime ndodhen pothuajse për çdo ditë, edhe përkundër asaj që ka një bazë ligjore të miratuar nga viti 2015 që konsiderohet si paku e ligjeve për drejtat njerëzit dhe konsiderohet që është një paketë ligjeve kompletuar. Megjithatë është ende jo efektive për qytetarin për shkak të proceseve të komplikuara që sillen vetvete këto ligje, edhe pa mundsojnë realizimin praktik të këtyre drejtave. Nëse kësaj shtohet edhe problemet që hasim në sistemin gjyqësor edhe vështirësitë që kanë qytetarët pastaj për të realizuar një drejtë atje, sidomos zvarritjet e mëdha të procedurave gjyqësore, atëherë pothuajse bën pamundër jo efektive këto drejta që janë garantuara në kushtetut. Prandaj qëllimi jonë gjatë gjithë kohës edhe për çdo ditë punës që e bëjmë është të provojmë sa më tepër që të mundemi për ngritë këto shqetësime, sidomos ato që janë më sistematike ose që afektojnë një pjesë të madhe të qytetarëve të vendit, duke identifikuar si probleme edhe duke dhënë zgjidhje që ato të eliminohen. Përndryshe me ankesat individuale, kur kesh probleme sistematike, vështirë se ja del, sepse edhe nëse ke fatin për të zgjedhur ato në një kohë shumë të shkurtë, të nesërmen ose javën vijim do të paraqiten sigurisht 10 raste të tilla sepse i gjeneron vetë sistemi. Prandaj përderisa mos rregullohen problemet sistematike, sigurisht një situatë e tillë do të vazhdojë. Edhe kjo është tendenca jonë që bile s'paku të identifikojmë ato probleme edhe të ngrisim
rekomandime për gjitha institucionet që këto situata të eliminohen edhe të respektohen standardet që janë përcaktuar me kushtetutën e vendit. Dhe kur e mendon avokat, ne si qytetar këtij vendi nuk e kemi ditur se cila është shuma që e paguajmë çdo muaj dhe thënë të drejtën edhe derisa po përgatitesha për temën mundohesha që pak a shumë nxjerrim statistika se sa do t'i binte një shtëpi e të paguante, por ajo që është 8 milion euro në vit, janë 40 milion euro që nga viti 2012 dhe ju mendoni si pyetje të fundit që kjo do të përfundoj për të pezulluar këtë vendim nëse nuk përfundon do të vazhdoni tutje me definitivisht besoj fuqishëm, sepse në analizat dhe vlerësimet tona ky ka qenë edhe përfundimi, konkluzioni pothuajse i këtij ulëmtimi që ne kemi bën këtë çështje, sidomos bazës juridike dhe bazës ligjore që i ka parapri një vendimi të tillë. Prandaj po shpresoj fuqishëm që kjo përfundimisht do të vërtetohet nga gjykata siç e vërtetu sa përket masës sigurisë cila është propozuar gjykatës, mirë po procesi tjetër dhe hapi tjetër i rëndësishëm është që të riparohet dëmi shkaktuar për qytetarin, mirë po kurse që mos ngarkohen qytetarët dhe mos të vihet në barë aty në për dëshmu tash në një proces ligjor të stërgjatun edhe me mundime, me ngarkesa ndoshta edhe financiare për të provuar për dëshmu të njëjtën gjë që do duhet kompenzoj. Prandaj në këtë kuadër ne kemi provuar që ta lehtësojmë gjithë këtë proces, duke dhënë rekomandimin që bile spaku në të ardhmen kjo kompani të zbres çmimin nga fakturat e Rrymës për nivelin cilin e ka pas ngarkuar më herët qytetarit në mënyrë të padrejtë, edhe kështu të liroj qytetarin prej procedurave ndoshta të zgjatura, ndoshta të mundimshme, edhe për cilin mas paku ai ka faj. Domethënë qytetarin këtë proces s'ka qenë ndjeni, s'ka qenë informuar, nuk ka pas mundësi ankimore, prandaj në fazën e kompenzimit spaku do duhet kursej nga procedurat e të zgjatuna, meqense ka mundësi edhe mendoj që do të gjendet alternativë e mundshme që mos të ngarkohen qytetarët prapë për dëshmu që kanë këtë drejtë. Na mbetet kuptojmë se çfarë do ndodhë tutje avokat, po i kthemi edhe një temës tjetër. Pikërisht sot keni pasur një tryezë me diskutimin për zbatimin e rekomandimeve të Konventës Kornizë për mbrojtjen e pakicave kombëtare, për diskriminimin që të gjitha komunitetet trajtojnë pa diskriminim në gjitha sferat e jetës. Çfarë u tha në këtë tryezë? Di që ka pas përfaqësues të shoqërisë civile, po ashtu edhe institucioneve publike të nivelit qendror. Çfarë u diskutua në këtë aspekt? Në fakt është vetëm për shikuesit për të vlerësuar nga viti 2005 Kosova si shtet i përgjigjet dy mekanizmave ndërkombëtar të Këshillit të Evropës. Njëra është Konventa Kornizë për pakica kombëtare dhe e dyta është Konventa për mbrojtje kundër torturës. Të dy këto konventa dhe këto mekanizma kanë trupat veta të cilat vinë në inspektim në Kosovë për të dhënë vlerësim se çfarë është gjendja. Prandaj janë dy mekanizmat e vetëm ndërkombëtar në cilat Kosova raporton edhe të cilat e vlerësojnë Kosovën për progresin e arritur eventual. Meqense bëhet fjalë tash për një çështje shumë ndjeshme që në drejtat e pakicave kombëtare në Kosovë dhe për cilën ky komitet është hera 4 që publikon opinionet e veta me rekomandime, po të cilat nuk janë marrë seriozisht sa duhet nga qeveritë paraprake, ne kemi menduar që të shkoqisim në moment caktuar së bashku me organizatat e qeveritare gjitha këto, për të pasur cilat janë pengesat që Kosova nuk ka ecë përpara në realizimin e këtyre rekomandimeve edhe përmbushjen e tyre, edhe në mënyrën që të evitohet mundësia që prap Kosova ndoshta në opinionin e 5 apo të 6 të përsëriten po të njëjtat rekomandime siç ka ndodhur deri më tani, sepse në pjesën e më të madhe këto janë rekomandime që përsëriten vazhdimisht, edhe Kosova ose profili i Kosovës si shtet në marrëdhënie ndërkombëtare del shumë keq për shkak të shkeljeve të përsëritura. Pra, ndaj ka qenë qëllimi jon që në këtë kuadër të bëjmë një përmesim dukshëm, të identifikojmë ku janë problemet edhe eventualisht me këto organizata që kanë ndikim, kanë fuqi, kanë informat, thjesht të akordojmë eventualisht disa pikë konkluzione, mi po t'i dhëmë edhe shkas qeverisë për të reflektuar mbi rëndësinë edhe peshën e këtyre dy mekanizmave ndërkombëtar që gjithmonë Kosovën nuk e qesin drejt mirë. Prandaj tendenca ka qenë me përmirësuar këtë pasqyrë, mi panon tjetër me siguru drejtat që garanton sipas kësaj konvente edhe sipas zotimeve që ka marrë Kosova me këto dy instrumente ndërkombëtare. Ka diskriminim për këto komunitete, avokat, nëse flasim nga ajo që ju shihni në terren dhe për këta qytetarë, flitet për komunitetin Rom Ashkali dhe Egjiptian? Ne kemi shfrytzuar sot këtë mundësi për të pasqyruar një raport dhe gjetjet tona të kryera në 4 komuna të Kosovës, ku janë kryesisht të vendosur pjesëtarët e komunitetit Rom Ashkali dhe Egjiptas, edhe për të pasur cilat janë problemet e tyre. Ka qenë prezantim i gjerë me gjitha sfidat që ata përballën, duke përfshi çështjet e strehimeve dhe janë situata sinqerisht jashtëzakonisht shqetësuese dhe brengose, sepse të shohësh një familje me 2-13 anëtar të cilët jetojnë me një shtëpi pa dritare dhe pa dyrë në këtë kohë, definitivisht do duhet na bënte secilin prej neve të reflektojmë edhe sigurisht ata që janë përgjegjës për të bërë zgjidhje, nga se ka zgjidhje të mundshme dhe gjithmonë kur ka vullnet bën edhe zgjidhje.
Edhe as më tepër kur një familje tillë për shembull përballet edhe me probleme të tjera të natyrës, kur disa prej anëtarëve kanë probleme të natyrës shëndetësore, qoftë të shëndetit mendor 2 apo 3 prej tyre, e për cilat duhet përkujdesje permanente institucionale. Edhe nëse ata lënë mëshirën e vetvetes pa një ndihmë, pa një përkrahje institucionale, atëherë definitivisht se nuk ka fjalë tjetër për të shkuar si shkelje dhe diskriminim patjetër. Në anën tjetër ata kanë identifikuar gjithashtu probleme natyrës infrastrukturore, një lloj getoizimi në për disa qendra të caktuara, mungesën e ofrimit të shërbimeve sociale, edhe gjithashtu vështirësitë që kanë ata për të realizuar një përkrahje sociale për familjet e tyre, sepse në sistemin tonë ligjor ekziston një ligj i cili përcakton se për të gëzuar ndihmën sociale duhet spaku të ketë një fëmijë nën moshën 5 vjeçare. Dhe pjesëtarët e këtij komuniteti në pjesën më të madhe konfirmojnë sot gjatë ditës edhe vetë që pa të drejtë i vënë në situatë vështirë sociale, sepse kur far dallimi nuk bën një fëmijë i moshës para 5 vjeçare ta zon një ditë dhe 2 ditë pasi të bën moshën 5 vjeçare, sepse situata materiale nuk e ndryshon. Këtë çështje mendoj që bile spaku dhe kërkesat janë edhe më të mëdha, sepse zakonisht është mosha kur fillon për kujdesja në çerdhe ose në shkolla, edhe rritën e shpenzimit ekonomike të çdo familjeve në këtë situatë. Ne kemi dërguar një rekomandim Ministrisë së Punës me qenë sociale për ndryshuar këtë standard, sepse është kriter ligjor. Edhe eventualisht për të vënë kriteret tjera që kishin mund të bëjnë një vlerësim sa më objektiv të mirëqenies në familje dhe mbi bazën e atij vlerësimi pastaj për të vendosur nëse do duhet të gëzojë një ndihmë sociale apo jo. Mirë po, këto kanë qenë disa prej problemeve që kanë nxit vetë përfaqësues të komunitetit, disa prej organizatave qeveritare, mirë po edhe përfaqësues institucional. Sidoqoftë, në nivelin qendror të Kosovës, zyra për qeverisje të mirë e përfaqësuar atje, patën një zotim për bashkëpunim dhe një koordinim më të mirë, megjithëse mendoj që ka pas hapësinë shumë më të madhe shumë më herët që të bëhet një koordinim më i mirëfillt, edhe që të jetë më produktiv, mirë po me qëllimin gjithmonë përfundimtar edhe mbrojtjen e drejtave të njerëzit në Kosovë dhe qytetarëve të vendit, mirë po në anën tjetër edhe ruajtja së profilit të shtetit Kosovës në marrëdhënie ndërkombëtare. Këtë punë për këtë komunitet e bëjnë edhe organizatat jo qeveritare, pikërisht në këtë studio kemi pasur disa organizata jo qeveritare të cilat merren me shëndetin e komunitetit, patëm edhe fruthin i cili erdhi pikërisht nga komuniteti rom, dhe uroj që mekanizmat përcjellës të funksionojnë mirë, që gjithë qytetarët e vendit të jenë të barabartë dhe mos të ketë diskriminim. Një raport tjetër i nxjerrë nga avokati i popullit flet për gazetarët. Kjo është bërë pikërisht në ditën e ndërkombëtare të gazetarëve. Janë nxjerrë rekomandime pikërisht edhe për kornizën ligjore. Keni rekomanduar ndryshime avokat apo? Në fakt po kemi dhënë disa vlerësime sa përket standardeve ndërkombëtare që zbatojnë në fushën e lirisë shpresë, për cilën ne në mënyrë evidente kemi probleme ende dhe vazhdojmë pas. E para për shkak të një infrastrukture që është e fragmentizuar ligjore, ku gjanë pjesë ose fragmente të coptuara një ligjin ose një ligj tjetër. E para dyta për fenomenet e shprehura, sidomos të kërcënimeve dhe dhunës ndaj gazetarëve, edhe për cilat ne kishim hapje time zyrtare, të jemi sinqert me ju në disa raste, mirë po kur ato u shtuan ndërkohë, ne vendosëm që dalim me një raport të përgjithshëm për të identifikuar gjitha këto probleme. Edhe problemi i tretë ka qenë sa janë gjykatat në gjendje për të zbatuar këto standarde ndërkombëtare, sidomos praktikën gjyqësore të gjykatës evropiane të Strasburgut, sa përket lirisë shpresë, që ka të bëjë përkatësisht me gazetarë, dhe momentin më përshtatshëm ishte ta publikojmë po ditë ku ishte dita ndërkombëtare e lirisë shpresë. Raportin vetë përmban edhe rekomandimet që adreson Këshillit Gjyqësor përkatësisht gjykatave dhe një pjesë e rekomandimeve referon funksionimit të forcave të rendit përkatësisht policisë. Edhe ka qenë një rekomandim për cilën ne kemi marrë përfundim gjatë hetimit të këtyre rasteve, sepse nga momenti kur kanë filluar kërcënimet verbale në disa raste të çuditshme ndaj gazetarëve, edhe për shkak të mos intervenimit nga organet e rendit në mënyrë të efektive, ato pastaj kanë eskaluar në kërcënime fizike dhe dhunë fizike. Kështu që njëra prej rekomandimeve i referohet më kësaj çështje që në momentin e parë kur policia apo forcat e rendit kanë paralajmërime për kërcënime verbale, të jenë vigjilente, të jenë kujdesshme të kryejnë hetime efektive. Reagojnë më shpejt. Gjithashtu të jetë shërbejnë edhe si parandalues të eventualisht kërcënimit, sepse njëra prej standardeve më të larta sipas standardeve të Këshillit të Evropës, mirë po edhe të Unionit Evropian, dhe të cilat konsiderohet si bazament e një shoqërie demokratike, sigurisht është liria e shpresës, edhe pa të cilën gjitha drejtat tjera sigurisht do të ishin shumë të kufizuara nëse personi nuk mund të jap vlerësimin e vet lirë ose mendimin e vet lirë ose mos mund të shprehet lirshëm. Prandaj çdo kufizim, kushzim, kërcënim ndaj kësaj lirie përbën në një farë mënyrë edhe ndaj vet bazamentit në një shoqërie demokratike kudo në botë. Gjithë këtë punë e keni kurorzuar me një sukses, sepse kështu dua ta përfundoj intervistën, jeni një ndër institucionet më të besueshme në barometrin për besueshmëri, jo vetëm në Kosovë, por edhe në rajon ishte. Po është një mekanizëm i EU-s, i cili në bazat rregulla vjetore bën vlerësimin e besueshmërisë së institucioneve të pavarura dhe krahason në rajonet përkatësisht këtë rast Ballkanin.
Dhe ne jemi vlerësu në rand parë njëherë me institucionet e pavarura të Kosovës, pastaj vlerësimi i dytë ka qenë në relacion me institucionet të ngjashme si kur tonat në rajon. Edhe në të dyja vlerësimit kemi dalë si institucioni më i besueshëm në Ballkan, sipas këtij barometrit të EU-s. Edhe po ka qenë në një moment i kurajimi për gjithë bashkëpunëtorët e mi të Zrrës, edhe ka qenë një motivim i çastit kuptohet për një mirënjohje të tillë, sepse është vlerësim sinqerisht i lartë për punën që është bërë. Për këtë kohë edhe as më tepër ku na rangon të parëve në rajon në krahasim me gjitha institucionet e ombudsmanëve të tjerë ose institucionet e avokatit të popullit, edhe Kosova veç me këtë institucion faktikisht ka zënë vendin e parë në këtë barometër këtë vit 2017, po definitivisht ka qenë një moment i mirë për institucionin e avokatit të popullit, një lajm definitivisht i gëzueshëm. Për të kurrëzuar punën, padyshim që këto lajme janë të mira, kur mendoni i dëgjoni të lashet e qytetarëve të Kosovës, të cilat besoj që nuk janë të pakta, sepse janë shumë ata që ju drejtohen zyrës tuaj, mirë po atë që ne do të presim si qytetar këtij vendi avokat është të shohim se çfarë do të ndodhë me vendimin e gjykatës Apelit për Zrre, kështu është edhe tema e shkruar, por unë shfrytëzova rastin t'ju pyes edhe për disa tema të tjera pasi ju kisha në studio. Faleminderit shumë për prezencën. Faleminderit edhe ju për interesimin. Shumë faleminderit.